Shumë burrë, si ka unë. Rona ha unë është e ju. Po unë erdha nga Velipoja, nga isha në Velipoj 2 minuta këtu, me shku në Shëngjin duhet sa duhet. Që nga këtu sa duhet me shku deri në Shëngjin? Shumë faleminderit. 5 minuta. 5 minuta me lektereja. Jo, kufini është. Hajde më mirë, dakor. Shumë faleminderit që na ke mundësuar. Kjo është historia e atyre që janë të dytët, që duan gjithmonë të bëjnë sikur janë të parët. Na po gjithmonë, edhe në duhet partisë. Po të dytët jeni, mas Shkodrës jeni tash, le. Shumë faleminderit që na ke mundësuar që ky ballkoni që na ke bën këtu është në vend parë. Aja llogaroja famshme. Ro. Po lemo çaketa që një fut shkon deri atje. Du me vazhdu me këta dy legjendar të veriut. Ndryshimi mes tyne është se Benetin e kena i fi mo të qeshun se Perinin. Kurse modelin e zhvillimit edhe të pastërtisë e ka marrë prej nesh. Ky do ta përsëris, sa herë do ta përsëris. E ka marrë prej nesh. Ky polic pa kapele pra. Jo, a kena të mirë. Ai është Edhe një falenderim për Benet Becin se unë jam dashamir. Ai është si ke një zoja Shkodër. Po. Ky është ndalo policia. Dakor. Një falenderim për Benet Becin për Thethin. Jam dashamirës mërsisht paktën në 20 viteve të fundit.